atë që nuk e bëjnë strukturat e larta të shtetit shqiptar që kanë duar t'u zgjidhin problemet e bën ambasadorja Bashkimit Evropian në Tiranë. Romana Vlahutin ishte në një takim me banorët e Thethit, aty ku dëgjoi nga afër problematikat e shumta që ka ky komunitet, ndonse jeton në një prej perlave të turizmit shqiptar në zemrën e Alpeve. Larg vëmendjes së medias, Vlahutin për më shumë se 1 orë 30 minuta ndau me thethianët problematikat e zhvillimit të turizmit në një prej zonave që mban rekord të numrit të vizitorëve. Mungesa certifikatave të pronësisë, rruga e amortizuar nga qafa e Thorës në brendësi të fshatit dhe mungesa energjisë elektrike ishin vetëm disa nga hallet që ndau ky komunitet me numrin 1 të diplomacisë europiane. Por TV1 Channel pas takimit, Vlahutin kërkoi zgjidhje emergjente nga qeveria, pasi në këtë formë po dëmtohet zhvillimi më tejshëm i zonës dhe banorët nuk mund të përfitojnë nga grantet europiane. It's important like any event that Roli i shtetit është thelbësor, këtë diskutuam edhe me banorët. Kryesoria dhe gjëja e parë që duhet zgjidhur pasi ka mjaft sensitet është çështja e pronësisë. Që në hapat e parë kur parlamenti miratoi vitën më parë ligjin 7501, banorët këtu ishin kundër dhe refuzuan ta zbatojnë. Kjo pasi ata dinë kufitë e tokave të të parëve, pra e kanë të qartë kush, si dhe MK janë fshinj. Është emergjente kjo zgjidhje sepse ata nuk mund të përfitojnë nga asnjë grant i IBS, si për shembull fondet i PARD, por kjo është e rëndësishme edhe për investitorët që duan të vinë këtu, pasi pa certifikat pronësie nuk mund të bësh asgjë. Nga ana tjetër, infrastruktura është kryesore. Për 8 muaj rruga është e pakalueshme pasi bllokohet nga dëbora dhe 4 muaj të tjerë të duhet një makinë mirë të vish, pasi është shumë e amortizuar. Energjia elektrike është gjithashtu problem, rrjeti i amortizuar dhe luhatjet e tensionit. Voltazhi ulët prish pajisjet, por së dyti pengon biznesin të zhvillohet siç duhet. Njerëzit këtu kanë ide të qarta si duan të punojnë, ta zhvillojnë këtë hapësirë dhe të ruajnë tradicionalen, ato që kanë trashëguar dhe që është thesar i zonës. Pra nevojitet e një ndihmë sa më parë. Qeveria, pushteti vendor duhet të krijojnë mundësi zhvillimi. Çdo aktivitet që e promovon Shqipërinë është i rëndësishëm. E pyetur mbi braktisjen që ka një pjesë e zonave malore dhe fenomenin e kultivimit të kanabisit, Vlahutin thekson: Kemi punuar shumë fort dhe të thua shumë fort është sërish të mos e theksosh sa duhet luftën kundër kultivimit të kanabisit. Kemi rezultate pozitive. Kolegët tanë italian po monitorojnë situatën për vazhdimsinë. Nga ana tjetër, më duhet të ritheksoj se njerëzve u duhet dhënë mundësia të jetojnë këtu, pasi zona ka kapacitete të ofrojë turizëm gjithjetor. Kjo i ndihmon ata të ndërtojnë ato që kanë. Pas takimit me banorët, ambasadorja Vlahutin vizitoi panajirin e produkteve tradicionale dhe prodhimet që mundësojnë Alpet. Ajo do të qëndrojë në Thedh për t'u bashkuar aktiviteteve festive që po mbahen në këtë zonë me qëllim promovimin e turizmit.